ndëruar qytetarë dhe qytetare të Tetovës, kemi dalur këtu ne si civil qendra për liri, për t'u shpjeguar qytetarëve projektin që ka të bëj në lidhje me objektivin qytetar. Pra, kemi dalur këtu, jemi të hapur për qytetarët, për pyetjet që do t'na parashtrojnë ata. Objektivit qytetar është projekt në të cilën kombinohen hulumtimi, aktivitetet mediumore dhe aktivizmi, që janë bazë për vëzhgim zgjedhor afat gjatë. Ky projekt do të kontribuoj në zhvillimin e gazetarisë qytetare në vend, synimi i përgjithshëm është të forcohet vetia publike për proceset politike në kontekst të zgjedhjeve që janë paranesh dhe të alarmohet opinioni i gjerë publik vendor dhe ndërkombëtar për praktikat mashtruese në proceset zgjedhore. Synimi i projektit është të identifikohet dhe të zbardhen rastet të shkeljes së të drejtës së votës në aktivitet interaktiv dhe dinamik, që do të përfshi aktivitetet për të drejtat e njeriut, material të shkruar që do të shërbej si bazë për vëzhgim të mëtutjeshëm, analiza dhe informim për procesin zgjedhor. Projekti përkrahet nga Fondacioni i National Endowment for Democracy. Ju faleminderit. Ju lavdëroj.